Të shifsha O ma, rrokulli gjoj, gjoj, roti leken, o kur fjalë që më thanë mu. Qa leken? Pak se njofi gjithë Firenze që ka ha karë mbyth, ngeli ty kërkule gocave këre. I ka dalë namin e Firenze gjynaf për zotin, për zotin. Prit, prit, thujan sy, thujan sy. I kërkon lek gocave. E, gjë prap. Po si i kërkon lek gocave ti në Firenze, mo? Ikse të shiva. Si i kërkon lek femrave, më s'vjet turp. Për zotin. Se i trunin. I kërkon lek borxh të betom. Kam ja dy goce, dy shoqe më. E kishe fiksim. I kërkon të lek. Ba, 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 ba. Mos shaj do i them. Prit, më le mos e shaj, më thuja më mrapa. Po nuk hyn ai me mua, se e din ai ç'a gjen. Të betomi Lek mori lek borxh. gocave shoqeve të mia. Jo kam i hall, jo Po Loreta vlla, ja tani do vi Mandela. Tani shka, nuk do ikë se do përgatis valixhet. Se mafia s'ka lënë njeriu, s'ka lënë femër, ë? Për zotin Itali pa, të betohem gocave. Giftera, nuk e shoh që i ka gjithë goca? Që me në masa tit Gjithve budallashka. lek. Gjithve lek privat. Po, po. Zot marrë. Bravo. Po ti t'ishe beqar tani, qa do boje? A qa nuk do boja? Po tash i të shkojnë goca ty, po, a? Plotë? Jo. Ma si gotër, E, po, po, lesh, lesh. në rëpë shpia. Bon nami, pa kokën qera. Mos vata, ika pak se.